Dhënia ushqim agjeruesëve. Muaj i Ramazanit është muaj shpërblimeve të mëdha. U agjeruesi, krahas shpërblimit për agjerimin e tij, ka mundësi të shpërblehet edhe për ushqimin që i ofron një agjeruesi tjetër, apo për ushqimin që i dhuron të varfërve. Dietari islamit, Ibn Tejmije, Allahu e mëshiroft, thot: Ndihmesa e të varfërve me ushqim në muajin e Ramazanit është prej traditës islame. Prandaj, o agjerues, shfrytëzoje këtë sezon të mirësive. Transmetohet nga Zejd bin Khalid el Juhenni, radiallahu anhu, nga profeti sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë: Kush i jep për të ngrënë një agjeruesi, do të ketë shpërblim njësoj si ai, duke mos ju paksuar agjeruesit asgjë nga shpërblimi. Dobit që përfitohen: e para, pëlqyeshmëria e dhënjes ushqim, iftar agjeruesit, qoftë ai agjerim obligativ apo agjerim vullnetar nafile. E dyta, kush i jep për të ngrënë një agjeruesi, do të ketë shpërblim njësoj si ai. Prandaj përpiqu që të agjerosh Ramazanin 60 ditë. E treta, nëse muslimani kontribuon, shpenzon për iftarët e agjeruesve, ai shpërblehet për këtë gjë dhe kjo konsiderohet sadaka. Qoftë kjo nëse e bën personalisht këtë, ose kontribuon me bleft monetare, me anë të dikujt tjetër që është i besueshëm, apo nëpërmjet shoqatave të besueshme. E katërta, kush ushqen 36 agjërues çdo vit, është njësoj sikur të kishte agjëruar gjithë vitin, sepse shpërblimi shumë fishohet të paktën 10 fish. E kush i shtron ushqimet e agjëruesve me këtë qëllim, Allahu i lartësuar do t'ja shkruaj agjërim të viteve të shumta. Allahu i lartësuar thot: Por Allahu ja dhuron mëshirën e vet kujt të doj. Allahu zotëron mirësi të madhe.